Nëzirën vjetra persona nga rënojat, operacionet e shpëtimit vijojnë e gjithë vëmundja në durës dhe thuman. Me vjetra persona kanë betur në rënoja si pasoj e shëmbjeve të ndërtesave nga tërmetet e fuqishme që kanë goditur vëndin, ndërsa mbi 25 të tjerë janë shpëtuar, ndërko operacionet kanë isur që ditën e djeshme për të nëzirë personat që kanë ngelur në rënoja. Gjëndja me rënduar është në qytetin e Durësit dhe në Thuman, afer fushkrujës, operacioni ka njësur me njëherë pas tërmetit nga qytetarët, të cilët bënd të mundur shpëtimin e një djali të vogër 10 vjeqar, i cili undimua nga gjyshja, por kjo e fundit për fatë të keqë nuk arriti të shpëtonte. Një rast tjetër i shënuar në durës ishte a i një 17 vjeqari i cili ndodhej në nërënoja dhe arriti të komunikonte me forcat e shpëtimit në durës. Pas shumë orve, operacioni i shpëtimit të 17 vjeqarit u arrit të realizoj. U arrit të shpëtoj Ram Lala, 17 vjeqari, pjestar i familjes Lala, banesa e të cilve në zonën e kënetës në durës u shëmë plotësisht, duke zënë, të gjithë familjarët poshtë. Mësohet se ata kanë ndërhyer duke nxjerr nga Ronojat. Ka qenë një grup i forcave të ardhur nga Kosova. Ndërkohë operacioni i shpëtimit ka arritur të shpëtojë edhe një rast në Durrës. Është nxjerrë i gjallë nga Ronojat një tjetër person. Është shpëtuar 35 vjeçari Adriatik Boti nga Dibra. Trupi ti i tij është nxjerrë i gjallë nga Ronojat në hotel Miramare në Durrës i cili është shkatëruar plotësisht nga tërmeti me magnitud 6.4 bal. Po ashtu, nga rënuja të hotel Miramare, e janë nëzirë dy trupa të pajet, ndërsa i treti fatmirësisht është nëzirë i gjallë, ndërko situata ka qënë e rënduar edhe në zonën e thumanës.